Një çekan dhe një gozhdë së bashku kushtojnë një pikë një dollar. Çekani kushton një dollar më shumë se gozhda. Sa dollar kushton çekani? Shënojmë me x çmimin e çekanit. Meqense çekani kushton një dollar më shumë se gozhda, atëherë x minus 1 do të jetë çmimi i gozhdës. Duke patur parasysh që çekani dhe gozhda së bashku kushtojnë 1.1 dollar, atëherë mund të mbledhim x me x minus 1-shin dhe ta barazojmë me 1 presje 1. Zbulimi i vlerës së x-it nëpërmjet zgjidhjes së këtij ekuacioni do të na përcaktojë atë çfarë na kërkohet, pra çmimin e çekanit. Kështu mjafton të kryejmë disa veprime në këtë ekuacion dhe përcaktojmë x-in të barabart me 1.05. Pra mund të themi si përgjigje se çmimi i çekanit është 1.05 dollarë.